Dhe kemi kaluar në momente promocionale. Zonë e zotrin dhe vine vazhdim për ta promovuar këngën e ti një zë vërtet i jashtëzakonshme, një këngë të jashtëzakonshme. E presim me shumë duar trokitje për ju, për ne, për të gjithë, Hedi! Hajde, Hedi, një serve. Hedi, një serve. Një serve që e ta. Si e? Mirë, faleminderit. Si po shkon kënga? Kënga po shkon shumë mirë, ka pak ditë që e kemi lansu këngën edhe po duket mirë, po pritet mirë, po. Përndryshe ju keni bërë këngë edhe më herët. Po, kemi bërë edhe më herët këngë, videoklipet shumë të... Fedi, ju këndoni kryesisht këngë popullore, qoftë ritëm, balada... Kryesisht, po, këngë popullore, balada... Ke provuat nga këta të ritë kështu, me kombinu në me nej hip-hop, me nej rap, me nej... Jo, s'kam provu, po jo, ka mundësi që mund të ndodhet si diet. Absolutisht. Bukur shumë. Na jemi sonte këtu për ta promovuar këngën tënde më të re. Bile kur ju kam dëgjuar ditë gjatë realizimit të klipit me M Production, më ka bërë shumë përshtypje një këngë e bukur. Çe e kanë bërë kush? Këngën e ka punu Ardian Kastroti, videoklipin e ka bërë Mirton Xhekaj, kryer me M Production. Edhe e tekstin? Tekstin Hyrie Mustafa. Aha, bukur shumë. Dhe ka këndu Fedi. E ka ndajon. Me këtë emër, me këtë pseudonim je gjithmonë, Fedi. Po, Fedi. Mbi emër artistik ta quajmë, apo emër artistik. Shto pëlqen më thirr. Prezent, Fedi. Ka herdhë kjo Fedi? Po, familja gjithmonë kanë thirr Fedi dhe shoqënia, Meti Fedi, tani edhe artistik Fedi. Shumë e bukur kjo. Je i kënaqur me këngën, me realizimin, me të gjitha? Po, është kënga ime e parë balad dhe jam i kënaqur me videoklipin, me realizimin, me gjithçka, po. Po kështu në përdasma, në përmbrëmi, ke këndu balada më herët? Po, në përmbrëmi, po, në përdasma zakonisht. Sepse absolutisht interpretimi ishte jashtëzakonshëm, a? Shumë faleminderit. Që me bëri shumë përshtypje dhe që të uroj shumë që të kesh sukses në rrugtimin tënd muzikor. Na kemi me të dhënë duar tërkitjet e botës. Unë ju them të gjithëve atyre zërave të bukur që vinë për të promovuar këtu këngët e tyre dhe sepse kaç mund të bëjmë, po artistët në realitet edhe më shumë ti duar tërkitjet i duan. Normalisht edhe parët në fundos me sa e diskutohet, por duar tërkitjet aty janë. Shumë faleminderit edhe të juve që gjeni gjithmonë për krajin, për artistat e ri, është hera dytë që vi dhe shumë faleminderit. Falenderoje sigurisht Zotin, familjen, Zotin që ta ka dhënë zërin, edhe në fund për këtë këngë të bukur, vërtet M Production, shtu komplet, me Ardionin e Mirtonin brenda të skenat. Shumë faleminderit.
kam vëneshin e anilini, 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 na juve. Unë ma shumë e që e dini. Si, lare, rrë, në të po ha, veç kalbëm ti mu për që kam tire. Tira, se e kom një ydi. Shumë e mirë për t'ja për të qenë ty. Veç pak. Ngu, u që o vastët për gjumit, për ngrehi durët, kërët. Veç ku apo kërët. Shë. Për ngrehi kom, kërët. Për ngrehi shpinën, kërët, kërët, kërët. Sa e thuja qka? Për apo i qofës kështë? Kërët. Kërët. Definitivisht e mëra vërë. Që nuk jam plok, po jam kërckav! O, je, gëtë! Gëtë, hopje! Po gëtë që të sërë! Vjarë buri për i punë! Sa të dhe pojnë? Zamër, irra, është mirartë, shajde! Pojnë, mërana, që ka të rejone? Sënë këtë në regullë, në vi, dreka gati, tërtja e pjekne, tishat e lone, shpia vizlojke, pas qyrbe, kej dziza dziza, u doke. Qikës i një më vami krydo dhe tyra, që ta shjo mulle dhe si zëj pi harnoj dhe qaropa. Po, po. Aj, bravo! Ta e nesër? A, nesër nga qapatam. Nesër kom e djerë për lësteri, bënd e harove dhe një herë më ma pagu internetin, a bërë vesh? Hopje, këtë hopje. Po, folë, kalëzëm qëfar ideje, ideje, pote. Ideja ma e mirë zdi a egzistan. Me bo një emision të qitë falu në ti. Hajtë, të nësa pare në bujna. Oe. Falë. Unë e shefi vetit. Po. Edhe nga që po thëmë. Me bo me më fojë, me më po, që jëmë të fojë vetë. Më zga bëm me më pengu se jëm të motë mlevje! O, bërë! Kejtë, optje! Po, vëlloj! Po, qka? Ma hupe menën me atë mlevje tone! Qa po ta me thonë? Po, e më qka për falë? Për falë? Po, po është një problemë. Cili? O, nuk di me që të falloj hyrë, du mi më mësue. Shete, po kështë ta që nuk di, na hajtë, vishë kalëzëm kështë ta. Psu, po qysh. Qashtë të mirë, për shemull, po të marë ty shemull mas një qëtu. Hajtë, qysh, po? O, ne stiri me pi kafe, dhe dalim na pina kafe. Po? Tu pi kafe, ti mi kanë hollët dhe problemet e tua. Po? Edhe unë të aboj kullën, nalo. Hajtë më trem të veni atje, fallit i qëtë tënët, kalëzën që me bo. Edhe që u kry falli? Ue! Po! Kishe për kalëzën di qka bre? Jo kishe! Po? Më përri me! Ha! Se që tri dit e kom qilë një në sta falës. Ha! Edhe jem të vull me burtem. Po? Tek porzit e mërave që isha dik që pezjet. Kishe! Arrej! Ajo këshikja jeme e ka morë burin e ka qumë bëdi svitalit të doktori. Ka thonë doktor, buri po më të atanë shumë. Edhe? Ka thonë doktori, po më njën këtë të është një lejtë, smundje një lejtë, spodishme të si cigarja. Shumë, ka doktori, opë, mërë, Allah, që si përshabëllë muë, njoni, po më shepa, thëtë, u qarë vijë trupit mire paske, që shpemon, është me kompira. Po. Tha, a pi zina pi pjek? Po. Tha, shas njënën as tjetërën, po të i prashit se i kom dy hektetër. E, po, qa përshet qështë del folli, a përshet? Jo, po. Po, nga, se i kom pru dësene, me ndreç, me këqyr që shpë nga duke qëta. Tani që tavëllina është karika të bukra shalikuq? Po, karika tavëllina për që ta e nëzirat ashtar. Pse shalikuq? Shalli kuq e kuqe me ronë sy që na pëdinat për një meme që i të falë kështë. Hajë që të? E qëtë shtë. Mirë. Ta është këtë jetëre? Hini pëse? Me kalëzu që jena seriose në gjyra hini është ma zëtë niske kështë. Po mire këtë qëtë që atë? Pa! Qa është to? Pre të është. Qa kjo që të është to? E kjo? Kjo, adin si kërë ato kuglat në për filme, adin, kërë të bojnë kështë
Qeri bu, qeri pa, kishe po dina na din fallit del, ardmëria, sena. Po, më kjo ko ka si vazhme e qenë. Pa, gjesi e kthej na mraps, që shtoja dhe zim një qiri, ku e morin vesh ata, kërbuj na minun që bërni me. Bire ki, po bajka, po bajka. Edhe, drejt që ta hunë, këtë lastik se mbyrë të me i sena. Atin kërë po shkuj na minë të fornë. E kjo fleture? Kjo fleture, kjo fleture është me... Qka me? Ka dalë, ka dalë, përri. Qka bre? Kjo fleture e qa qështu. Po? Me shkërujt, me mojt, evidencën sa po fitojnë a pare, oj, hyrë! Po, bro, hëndë. Hajde, mirë, hajde, hëndë, hëndë, ta probojnë. Oh. E, qa ki, mëri? Halo, me qatë koma? Besa që hala doktort nuk jenë të mujt me dit pse po më dhe mu që ka kom që ka të shumë. Edhe mu sërë që tu nga plakona di shka më dhe mu në kukas, kejtë gjinja po më zëzotin për kitë kom u knaqën të kishë. Mereti me men shkova të motra që ka bli banis, po. A ka bli në koti në vit. Hina këtu banisat e reja që shpithojnë smart home që apo di, s'po shras lift as kur gjesh për thirin telefon. Pesha i mëtër, që po ta mërë ty menja me kitë komunë, me hypë tonë ato shkollëve të kata, veç kur t'ja ka kërsit gazit, ha, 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 unë e qakimoj, nuk i tha nevoj, tha ti me hypë shkollëve, se ta sa lakot hymja cës, ta dhe t'kapë qënë nëjë. Ha, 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 është shumë e mirë. E? He, se zvon me lonë. E? He, se nuk të banë keqë. E? E dhe se gjuna? He, se gjuna? E? He, kështu? He, ashtu? E? A peshe? U, nime, a di që... A pjo kujtot kërë kalëzaj për internet, di qka? Po. Po? Qa po kishë, mëri? Jo, mi kështë i vetëme nërsu temin. Po? I thotë babës dhe, babë, tha, ami 200 euro. A i pe këshur, tha, pëse? Ami tha, 200 euro, ndash, mësë me marë nona veshti e dhe janë Facebook. A pëshë i që shë delë volli, a pëshë? Jo, pëshë puna me purën të e falë. Po, dhe? A pëshë që shë delë volli? Jo, po, delë, po. Mujna dhe me këqyrë, që është të delë emisioni, apo? Në një me ta këqyrë? Që bëllë mirë për dirë. Apo duket mirë, apo duket? Po, shumë mirë. Ta manë një, apo duket? Ta manë që, koqë. Mujna me një, po? Mujna, a? Mujna. Po, mujna dhe me ndru menje. Jo, po. Se një dësti jam i Moravia, ka thonë. Aj që nuk ndru menje, kur, aj ndështave nuk ka vore menë. Lotë dhe mirë. Zemrën ti me ma ka marë Do rigo sa në penxere Për me pase kush po vjen Po na vjen një djallë beqar Zemrën ti me ma ka marë Oj, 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 lajle Oj, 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 lajle Kujtova se pinte shi Ato ishin i lotemi Oj, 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 lajle Ato ishin lotemi Do shta jom dhe fukara Por nuk plihe me para Mos ma bomoj me hile Sa ma domoj kur smate Do shta jom dhe fukara Por nuk plihe me para Mos ma bomoj me hile Sa më donë më i kur smate Oj, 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 lajle Oj, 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 lajle Kujtova se pinte shi Ato ishin i lotemi